Pastaj o vëllezër, e dyta, rreptësia e tyre ndaj atyre që kundërshtuan sunnetin me mendimet e njerëzve. Transmetohet nga Salim ibn Abdullah për babën e tij Abdullah ibn Omerin radiallahu ta'ala anhu, i cili thotë e kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam i cili thotë mos i ndaloni gratë e juaja kur ju kërkojnë juve leje për të shkuar në xhami. E njëri prej djemve të Abdullah ibn Omerit, Bilali, Bilali ibn Abdullah ibn Umar, e dini çka tha? Wallahi lanamna'hunna. Wallahi tha kemi për t'i ndaluar. Tha unë po të thom pejgamberi i Allahut ka thonë mos i ndaloni. E ti po thot do t'i ndalojmë. Thot e ka ofenduar me ashtu ofendimi që nuk e kam dëgjuar dikënd që ndonjëherë Abdullah ibn Omeri e, e ka ofenduar. Për një fjalë që e tha në kundërshtim të sunetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, të fjalës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ata ishin të ashpër vëllazni, derisa transmetohet se nuk i ka fol më këtij. Këtij djali. Kështu ishin shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam.